Ona radi në Rëbje. A pishe në unën se u mërzit. Shumë të koj, për ty o qarrun dësi. Më Rëbje për qështu se ku menu. Pej në unë djali mu largu. Hajde djali dhe naj dit. Se nona des e nuk t'i shesyt. Më Rëbir, a jetu kujtu. E për non, a jetu menu. Ka dal bujrë edhe naj dit, se t'bohën edhe ty t'bit. E t'bjen men, se qka o nona, e qysho nona. Hajde bir, më së vanë. Se gjithmonë nona jote nuk të rënën. Nona jote më mërzit e për ty i qërrej syt. Shumë të pala jem të të bo. E nga mirë birë që ka jem të të thonë. Ky është mesazhi që Vahide Kuqica ka për djalin e saj Nuredinën, që nuk e ka parë tash e 3 vjet. Derisa rrëfen për mallën që ka për familjarët, Vahidja nga fshati Kërnice Klinës, thotë se nuk e di arsyen, sepse biri i saj tash e 3 vjet nuk ka ardhur nga Italia për ta vizituar. Ai tete është në Itali, me gru me smi. O feju, që u konë në tali, o feju, të na i bo një letrat, e morë dhe grunë, që është të puna. Ta është qajo në tali, dy qika të kom jashtë, vëllo e bëllë, edhe me të kalëzu, më shëzit mo dhe kom, bëllë se që 3 vjetë së më ka kom. Ka morë mollë me i po thminë, I ka qitë në Facebook, ishim botë mija, sa boba i vetë. Që 3 vjetës më ka ka. Ma shumë ka morë molli për të mitë tina, se për djorë të emin. Se nuk di, veç vetë, letrat i kone, që në shtëcin që shtojnë të tjehet, letrat, firmen e vetë e ko, grunë, thminë, tona, vesh me orë s'pa vjen. Qështë, ma shumë ka morë molli për të mi. Se edhe qika dyja t'i kom jashtë, ma s'lufte ju në shkull, qika të më vinë, njëna më vinë dy herë në vetë, njëna vinë ka një herë në vetë, veç vjenë, vjetë për vjetë. Madje Vahidja gjithmonë ka në mendje se çfarë do t'i thoshte Nuredinit. Vallohi, e kisha thonë se një farë konge që pe kënën, nuk për dë nona me dek dyrën tonë për pe prejkë. Që të ja kisha thonë. E, gjithë s'ka këm pos me i thëmë, kisha pos me i thëmë. E, pse o bjerë s'po vjen halo, ty të pret në nëna dyja. I shola është nësh. I shola është nësh. Vëlla bëllë rol. Bëllë rol. Bëllë rol. Ma bënoj nëne. Jena unë tu, për këqyru me bënë. Pore shumë, pore, me bon shumë, se kër të vish në Kosovë është, duhet me pos pore shumë. E në unë asë ko për pore, asë për pasunia, asë për me po e vlodën në sy. Po, që më po, djeqështë. E shumë e prekur dhe e malëngjyër për të biren, ajo ka një mesaj për të gjitha ta që duan të braktisin vendin. E rinis që po doli një ashtë, shumë keqë. Valoj shumë keqë, bre. Se vend si Kosova, unë e jëmë konë një ashtë. Jëmë konë të dy qikat. Valoj, bre, zdi që u ka hinë gjakë,
e ka hinë kryqë për dollin, për nërejhin. E pilojnë dërë këtë veni, ju më konë Holland, ju më konë Gjermani, ju më konë në Austri. Po i pasha zëtën, këmë nejtë, më kanë pasë bo vizën për një vetë, për ndodhe që ke pandemija të në ndërprej. Po i pasha zëtën, venë si Kosova, Bresko, Kërkun. Edhe valohet, veç po ikun e pilojnë, e s'pëdojnë me punu e me ndërtu venin e vetë, se për venë si Kosova, s'ko Kërkun. Të papriturat të më dha që do t'i vendosnin të ardhmen e Vahides, i kishin ndodhur kur ishte ende fëmi. Kishte qenë vetëm 14 vjeqare, kur baba e saj kishte vendosur të martonte me një burë shumë të vjetër. Pse puna e një vlovet? Ju ka shty fejesa, ju ka shty martesa, e qa me bon baba të në rënë. Me gru të vlaut, unë në rënë muhe. Unë në rënë. Se për ndryshe, u vanue, mu fejuaj vlaudi. I boni dhe vjetë, u vanu, mu feju, e ta nam ka dhe në mu, mëtërën e burit për vlaut të nane. Vlaut edhe ajo mëtëra burit, ta më njën kondë më është më martë. Vlavi i ka posë ka 28 vjeta nënë qështë. Ajo më të raburë që i ka morë, vlavi jem, aje i ka posë 23 vjetë. Tëna boba ka menue që me morë ato, me martu vlavë, e mu të na me shty dhe këhë. Dhe i të bëjnë edhe naj vetë. Të na mëra vesh, po bisedesha ka pak me nonën, po e nonës i thesha që ka vre nonë që au bon, po mirë, po nuk ndodhë ka e vështone. Po shumë qika që është ndodhësin. Edhe bëjsh Allah me nonën, nonët e këshuj, se me bo me një baba e ty edhe mu nëmit. Shuj. Ju, zban me një boba jetë. E jeta e saj bashkëshortore nuk ishte qenë as pak e letë. Pas martesës, ajo kishte kuptuar të kaluarën e burrit të saj. Shkova të burri, ko shkova të burri? Vjera, burri jam një vlo tre vitë. Une, se s'ka posë boba jam tjerë, thmije tjerë, une me vëgla, me reja që të... Shkojsha me gjënë, me dy por gjënë, me dhenë, me lepë. Edhe, ju më konë veqënë edhe në tërë, nëna ju këmë dhimë, të sëmë ka shtirë, me bo punë të shpisë. E me fshie, me pastruë, dhe shka po, po me gatu, që shu bo buka këtë në herë ju. Edhe, nuk disha. Nuk disha mirë, po doshti zëti ku shkëva pak icë, vjera e kuptejke. E kuptejke vjera që shumë ka morë. E rije, edhin pa mësu në kur gjohë, po mirë, vjera mësej. Të në mësua me gatue, me i mjelë gjohëne, se me fshije me lëdirë së kozera të. Pa dhe zëru kona të kjo se s'kena posë kështu i lyke. Dhe loj s'kena posë atërë kështu. Po do të me gryjë lëqin e hinin e tona. E me loë enë, e me loë në bërë, e me hije, me zallë, se s'o ko kështu. Më valaj burë, bukur, këgjaj më që më konë. 37 vjetë për, unë e katëm. Po e këty në qa ku menu kërgjë, veq i më tutë. Veq i më tutë, ka më zëj drejtë. Jo më tutë, isha o zëtë qa u bo me mu, qa di, qysh, qka, qysh shkon puna, qa bo puna. Besë dhe i shkon i martunë. E që me qika jam, qysh
u konë këha atëherë. Ajo thotë se asnjëherë nuk ka pasur guxim ta diskutoj këtë gjë me prindërit e saj. Që me bo kur gjë, apet që ashtë, këm nejtë, më bozda. Me i thoë babes, baba, e këm pas babën e shtirë, s'ke në godzumja për men, astë miren, astë keqen. Për bes, u deko shku, edhe që aty nuk e këm, së këm diskutu këtë punë, asë me babë, asë me nëmë. Se vën këm linje. Se babët e në masi u martyve, unë jëm shku nuk se mu ju konë të tyrë, baba të nëmë ka dikë në marsë. E të nëmë atë fillim atë nuk u mujtë me diskutu me babë. Se nëmë nëse kishë pas ditë heqë, për dhe me ditë nëmë s'ken godzu, në të japë kopte me fillë, asë me babë. Madje, ajo të regon edhe momentin se si është ndjerë kur burri kishte të reguar për martesën e ti të parë. Më kallëzoj burri se u pa qefa, edhe ato si hajgore. Mirë po nuk besojsha, u pa qefa. Edhe u pa qefa si hajgore, hajtë me se edhe ndekshë. E marë tjetërën e treta e vërtejta, si hajgore. Kërë ta në hajtajta në umusha, shka isha të ditë. Ashe që kërë që kërë treta e vërtejta. Mashallah, tha je mush me, më tha përdo me ditë. Tha shvallohi, ashe që kërë që kërë treta e vërtejta. Tha vallohi, Qështu tha kom posë grunë, tha për përra, dy muja, tre, tha. Së ka kësmet, te kom qu, tha, te e dyta, tha, zëtë në rujtë me bo me dik, tha, duhet të treta e vërtejta. E, dhe, qa me bo, e kisha thmejnë. Ta është me luke, ku e tana, si këty në herë mo me punu e pun të shpise, pun të fushë, se imi dollë kimi kërë. Imi dollë kimi kërë, imi dollë kimi kërë grunin, kalamyqin, pasullin, boshqen, gjoni kimi këqyrë. Krejtë ishqime që i kemi hangër, i kemi posë, krejtë pej shpis, pej durve, krejtë që i kemi punu me durë. Edhe valojën ako matë lëntën, e matë knaqëm, pasha zëtën për. Kur vike një dorësëm, janë i dekë, janë i drekë, janë i krejtë, të organizumë, krejtë, shkojshëm, vishëm, plenshin, u bëjshin dorsmat, u njëske dorsmat pëjtejtës, dejtë honën, nuk u nalke, shihreti, e ta shvaloj ju, ta shi ju, ta shsefoja me mo dhe për lezetin nuk o, që shuko për përë lezetin nuk o. Të në edhe që kjo si pëshihen, pëshihen e pëflosin e pëmirën vesh e tëna, e pëshkyn e pëjbojnë martis këtë dë ditë, dë vjetë, dë... E jo lajde pëdohëm, ajde apet që s'lojnë thmi, e s'kanë thmi, apet nërmole. A valoj që të që pëllojnë thmi, Qysh bre po munën me bon atonën, ja këthoj shpinën e vlotet. Shtirë bre lëke. Ty njerë e këna duruë e në është a zullumin. E këna duru punën, munimin, zullumin. Edhe s'këna mujtë me këthoj shpinën thmime.
Se kanë thonë këtë në herë, kër u dona una pe e vlodi, o nëllë dille. Ta shpëdohën pe e vlodi, pe i sfejën në shpënole dille asona. Keq është. E për kundër të gjithave, ajo të regon se burri saj kishte përdorur edhe dhunë, ndaj saj. Po që shë, ishëm bo organizim me shku me kërë grunë në orë. Në është për qesën krejt për kalëzim. Ishëm bo organizim 10-12 veta ërë të theshëm atërë, me shku me kërë në orë. Edhe po shkojmë me kërë në orë, edhe tash si gjithë grotë në të vishkëm të orë atërë, o shtyshëm cila. Jo dhe që kam e notë, po o dofë këtë qashto, mësë me dalu një në tjetër, ma keqë ma mirë. Edhe, për organizim kështë me shkut nesët me kërë, edhe janë ishe burë dhe për thetë, për një grutë këjshive, për thetë, ja, thetë, vesh në qështë dëni, që ka dëni se shefkija e gruja, në tëtë, shefkisë më një ashtë një kërkësë. Po, ashtë hanë, të thashë, ajo i shkonë për moral, ku, ku. Po taksiroti me hongër që të shuploka, unë e fylla. E thashë, anë, masë, për pëlqejka shefkija, ma mirë, ma thashë, hajtë shko kërë me shefkinë në spëvi. Hajtë, më shumë, e që të hira, porë, kom qështë. Ajo thotë se më voni ka kuptuar teket e burët të saj, dhe nuk kam pasur asë njëherë mos marveshje. E, dhe ta në mojë ju, ta në i roshë, dhe me thonë, në tabjat, dhe mos ka bo, veç jo dhem shajvike gjënase, bëra me to këm punu. Bëra me to. Loj, veç si kanë thonë të në herë, dhe ta është mullin e s'ko, shëje herë mullin, që së më ka qunë. Se atë së konë, zakon me qunë. Në grotë, se për tjera të punë, që ka punuaj, edhe në me ta. Të ne po, si ma jes, ne. Ndërka që burri i Vahidës ishte vrar nga furtat serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë. E ditët po kalonin, por lufta për mbijetesë, gjithnjë më shumë po bëhej më e madhe. E Vahidja tregon edhe bisedën e fundit që pati me burrin e saj, para se furtat serbe ta ekzekutonin. Këtu që jena në këtë fshat, Kërnic, në shtë edhe ju pidene, këtu jena konë të rëthakune me shki. Knej shki, knej pikline shkije, knej në kapos shki. Vesh një udhë kom cërë që të e këna posë me dollë, për në rrëshës këna mujë. Edhe këna ikë, herë këmi shku e në Skënderaj, herë në mëromin a shku një zbicë, ma vrajtën burin, kunatin, dhondrin, këto po i këna po, i në konë, i në të bu një zbicë shumë. Shumë ka posë këllurën e madhe një zbicë. Për punë e shkullës një livadë, edhe që aty e në të bu, ka posë, grotë, qika, thminë, pleqë, tri, pletë ka posë aty. Edhe i me të bu që aty në nejtë, kur ka ndollë shkitë, 2-3 e ndollë njëherë pej molle, edhe kanë ordha të të na, edhe kanë kur jenë dollë të na. Ka 2, ka 3, ka 5, ka 6, ka vishë kur jenë dollë shumica, na kanë rëthaku. Edhe ka post traktura, ka post smut, ka post paralizum, plët ka post një zbic, edhe na i kanë do burrat. Burrin e ka thonë, me ka thonë muë, unë e këmë ka për te isha u burrin, edhe ka zhej drejt tonë, këna bërtit, këna piskot, burrin më bëjtë, hajtë, largohë, thash këtë e qikat,
Tha se qka të bëhet me qëta shuk, tha dhe me mu. Tha po largohu, ti bile largohu ma bani, shko të qikat. Qka me bo, ko ka shku, luft, tha, qka të bëhet me qëta shuk, tha dhe me mu. Edhe ju më largu, më shku të qikat, kanë kol traktyra, kanë kol, që ka posë asojde, botim, burrat në i mëren, neve, një kolu në shkive, në ka botë tub, edhe në ka gro knina, për 5 vice, 5 vice, vejnik, bryj, këtu në ka njësë knina për klinë për Shqipni. Na, ne kuna të jemi, e shkonik. Kërë dolë në vejnik, e këshim plagu. E qashtu i plagu në u iku orë dhe hinë këllun. Po të nga qëtu të një mullini bryës, qëtu ju zdi a i dini këtë kësojde, e kanë morë i shku punte, i shkive. E aty e kanë morë e dajten edhe kunotën, kunotë e ka posë një qikë dvugel e morë në rëkë. Edhe i thanë shkikë, lëshuat thmi, e hajde kome njëve, edhe dy vetë tjerë. E murën kunotën tem, e ata dy vetë veç i kanë skajue për fërmë jo sfolle, edhe i kanë përshkatu tre vetë. E njëve në kanë njësë për Shqipni. Burën tem e kanë vrohë një zbicë, po nuk i kena se pejtimi, edhe kush gëzë e këmë e këqyrë mo. E që amo që i kina nije, që i kanë gjuhe, edhe një doj burrit, një jetisht që lapeko. Ashtë i vëgjel, në kapitëzi, ajo pështu nërë kofuma. E kur ka pështu ajo nërë kofuma, ku i në largu shkit, ajo dol, edhe e ka dhon lojmen kush e vro. Aty u vro të na burri jam, edhe një vloj që ati jetishit, ata i ka posë burri jem, doj. Doj ka posë. Edhe qajna ka dhe lojmin që i jenë vro, edhe djem të ku posë tre të shtorë, ka një djem të mi që ju ka vro boba, ju ka vro boba, doja i bobës, edhe dhëndre. I jëtë, edhe na kena shku për Shqipni, kena nejtë që kena nejtë për Shqipni, të na e na këthuj. Në lidhje me periudhën e luftës, aja të regon se kishim pasur shumë vështërsi. Edhe një, se jena do familja dy grupesh. Në i kumë posë shpijat që t'je nalë, mas lukte i kena qitë këpushtë. Edhe u do në familja në dy grupesh. Gjysa familës u më shku në Qirez të qika e modhe. Tre djem u më shku në atje, tre djem edhe burri metën qëtë. Unë e ju më nëllë me tre djem e me burë këtë. Kër ju më nëllë këtë, murë ofenzivë, burri me djem, edhe ikon larguen se hinën shkjet të gjutë të kolë, ikon. Mu ma bënen, tha, qëre, ti e tha, gru, femen, tha, që bjen një traktor, tha, që sojde, ata ikon kom. Që bjen një traktor, që sojde, hip një traktor, edhe shkon e dhe edhe të dika, e mos nëzojnë shkjet vetën. O në upina me ta, roshin traktyra qasojde, me menim, po që menim gruje më plake, që janë djemë qasojde mollite, nështë vinë. E po binë traktyra qasojde dhe po ma bojdo, oj shyëqe, oj mëtër, hajde hip në traktyr me neve se qërë shkit kohenen. O në jo, jo edhe pak.
Jo, edhe pak. Shku në mo kalun, as traktor, as njëri gjoll, unë që koli vetëm vesh me zutin. Hinën shkit, po hishin qasoj dhe kudrës, u konë bunkire, që ka nejt u që keja, edhe ku e kum posu në shpinë, e kum posu shpije vogël, e u konë mali madhë, rrethër e shpijes, e shpija vogël, edhe i kum posu 60 ushtarë. Në qatë shpi që atë, se u konë shpi e përshtachme, nuk u dëke, e shpi e vëgël, e shpi e përshtachme, edhe erdhe në hinën 60 ushtarë. Po, u që këtë vishne me orme, me qatë. Edhe me durët mija, u këm gatu buku, këm dhonë dektinë, në kapshotën e funit. Një avë një zhabuta, u konë komandant, a ju vro në qarim. Edhe ata o munu në më mbrojt, po së mujten, shkit hinen, me tenka, me autoblinta, me shkit hinen, ka lë shpia, bërë një këshis që to, nëndë që u palëp, budalica në qikë shka në i lidhë lëpë noher. E kollën atë lëpë, e brim, e piskum, kallën shpija, kallën grënia në perore, kallën sa mëshin, gjushin. One, tash është një cëpë malë, që tu me po dyket. Shka me bënë, ka me shku vetën. Edhe e që shkoj hi qatë cëpë malë qatë dhe i mund që shto, vesh të ngu. Ngën, gjuja ne, gjuj këne, kalo. I hupi edhe qilët, i hupi natyra, i hupi pejtimi, pej e zhegë. O, zëtë. Edhe ja ka njështë 11 ure, mëse hëtë në dyri në konë, 11 ure, jenë hi që të në kërnitë shkitë, pe i kësa e honë, jenë hi 11 ure, dhe këti e nej, në 6 ure, të këshomit që kanë gjuhë sa kanë mëjtë. Gjuj kalë, në 6 ure, unë nëllë krismat, unë e qatë në malë, që me dojnë në bërë, kretë aty, ose dhe që të përpërzire, shihet. Unalen, krismat, veç për një në zhurma e tenkave, e këdërës kësoj dhe, e bënën gardë pej puntave. Unë s'kësha për jetu luftë, s'disha që shoko lufta, a që bëta, unalen zhurmat, dyla, pa hangër, pa pi, zhegë, më rëku etja, unë e shpina të në këdër, një bunore këmë posë që ka pështë, unë halën, krejtë unë halën zhomët. Thëmë vetë me vetë dhe më shku me marë dhe ujnë bunore, se dhe shdi që pe etja. E marë kufën e vej, marë dhe ujtë që të në bunore, e në gjitë në analtë ati e pi dhe ujë, e unë gjë në pushoj me disër burri, e shkoj këtu të rrotë në adën, të tasi, këtë jelë të mëzoj ke hona dritë, edhe pisho shpinë të e me kulë, me përë, po për të imanë diçka. Kër e për të mshelë dyrë të prezirë të krejtë. Aty shkonë thyje, vesh një tërë qeremidja, zëherë si rohë në i cpirë e granon të azët i din. Edhe tash u kone e shpia me dy dhëma e një koridër në midest. Në qatë koridër në midest, konë dësë në gjira, dësë në jetën u qekeja, ja u qitësha me plejtë. Edhe dhe u shabuk, loj prisha pulle, buke, sa ku mujtë të ku më danë. Edhe tash uroa jo si gocë kur bjenë dhe jenë kolë në vetja të që ka posë aty, edhe tash kërë e kom qelë dhe i rëmë, ish kërë i ka dollë plaka.
vo, deres, edhe kanë kris gjelmat. Edhe e kom marrë dhe ujë, e kom shimë atë, për qërë men, e shoko ka pështu shpija. A i se bëjshë men djemë, ta e në pështu ua qa u bo, për ka ka pështu shpija. E marrën e shimë atë, e eldiri atë, koridor atë në midës, dy dhëmë atë në shpërgjë. Edhe ku me fjetash, që shme fjet pejtote, me rodhësha me fjet, vinë shkit, në zonë plejt. Mirë po Vahidja tha se ato ditë kanë qenë ditët më të vështira të jetës saj, ku dyherë ishte përbalur me forcat serbe. Gjithë natën qështë, u bo saba, heq kur gjë u nalën krismet, kur pej shokom shkita nëjnaj, të bunkeri. Ati në këder, e këshin kollë, e këshin shplu krejt atë, ku bën kërë i malë. Edhe për rej që atë në bërë, e ka posë ku notin i qenë të shtirë o zëtë. Për lija i qenë, e sa koku i mbëllë kënej e kënej, vështë për lija i qenë me posë, po shakam. Vetë me vete, ku nga shku menja, për lija i qenë për vinë djemë. Jënë konë djemë të kona dhe në përmalë kësoj dhe jënë nërë për vinë. Edhe për këqyri për isa koko për i dyrëve. Kur këqyri që me këqyri, ka të rëshkija u të motat në dyrë. O, zëtë i gëzunë, ja kom njështë ka dhe drejtë, kom kojtë, e kom që dy dyrë që shtë. Kom që dy dyrë, edhe ja njësa po kojtë, ko të rritin orë drejtë në mund. Kërin orë drejtë në muë, edhe më shkej menja, fashën vetë me vetë më në evrone, se evrone që të noshtë në bërtem, vësë për mjetë zhikë të kësha po tri qikat edhe që djollin e vëgjel që e potë. Menja më shkej, se me fylë zgëdzesha, së menja më shkej, thashë noshtë. Edhe pëse në vrojnë, për desit të në bërtemin, vështë i kësha po tri cikat edhe tjollin. Edhe, pa ta shkite që tuhet jenë kom, në gjëfshën. O, që akum hje ku në 4-5 ditë. Edhe, hinën halakaten, kërkosh aty ju. Edhe erdhen të one, se do da fjallë se bëshë se kërë i në orë që të me shkinë këmë nejtë shumë, se në të ke shkive këto, pe i shkive ke në bli. Ka një fjallë aty këto, ja përzisha, kërë, po më vesin për thëjnë, që ka o puna, pëse vështë i vetëm këto? Tuta, që ka shpët më sejke? Tha, qka o puna, tha, pse, tha, ti, a me u qka, tha, je këtu, a? Ako, tha, o që ke, tha, kësajti, këtu në malë. Shpo, ju në zdi kush janë ata, zdi shka janë ata, thash. Tu kojtë, kretë, thashënë, nuk di qka janë ata, nuk di kush janë ata. Shka di, thash, njeri që soj dhe së përshë. Asë këmë po, asë përshë. E përse për rëmë, tha. Se është e mund shme, tha, ti vetën me metë këta. A për jemi dikon, tha, rethit i ki uqkat, uqkat. Jo, unë e zdi shka jenë ata, a zdi kush jenë ata. A petë, se është e mund shme në ti me metë vetën me kënë ji. Tha, e qështë kanë donë, tha, familja vetën, tha, shpo, më kanë donë familja vetën, tha, shë kërë të në skina posë, traktor, ju, a shëta jenë, kanë i kombë, që a di unë ka jenë shku, tha, shë, unë e jenë, tha, shë smutë për i kombëve, tha, shë s'ku mujtë me ecë, tha, shë kërë më që në sabat, tha, shë qështë të vetën. Këjtë për rëmë, më bëshë, këjtë për rëmë ti. Hinë në lakatën krejtë që ashtu,
edhe ashtu dhe ata kanë nalt, u dhe u kanë përqashtu, edhe ishin pëllët në për shkita, ne, shkun që ne, unë që të mita vetë. Kur hajt, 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 apet, nistrit, edhe kotera pesë që ashtu, kotera pesë. Qëta ishin kanë të shtirve, këmë i ditë tirë. Kotëra, pesa, petë, une që është, a petë ata, që është, ka tije, ti ki o shtrikëtë, tije me o shtrikëtë. Edhe shkajtë bunori e konotit, me marrë dhe uj, atje në altë ma ngatë, kër nuk di, tre kënë të une, kër erdhen edhe dy, në bërtë konotit. Edhe ata po ma bojnë një aki me kalëzu ku janë uçkat, ku janë ushtria, ja që të kena me të vro. E takimi për herë të dytë me ushtarët sërbë nuk ishte qenë aqë qetë sa i pare. Unë o nuk di, o s'kom po, o nuk di qka janë ata, kur ka këcu një, unë më ka ka për flokëve qëtë, edhe më ka shty e më ro me qita për gure, gure. E që shmu qëllë kura të krisa ki po, këtë të bëllët më bëllë qikacë. Edhe ta është unë me i ta që ashtë të rodë, veç këmë këshyrë për onës, qka në ka bëllët me mu. Tre një herë, të dhe petë zdi, mos së këmë ujtë asë me në gjithë, së vëjnë konë të one. Veç për së rodë të që shtë pak, edhe këmë po kërë ka kopë automata pushka që kone, e ka kopë për gryke e me mëro me ata drumën. Kërë ka kopë një tjetër. A më se prekë, dhe se ti këton, dhe onë e ty. Edhe më ka kopë për krohi, më ka që më komë, edhe më ka bo sërbisht më së tëtë. Kërë më ka thonë më së tëtë që aty e këmë di që, po pështej në shta. Edhe më kanë morë, më kanë thonë, peja bërët kënotit, se i në konë dollë me ullë, shpinë unë e nënë pështë, kënotit nënë tëjper. Edhe më kanë thonë, hajtë shko aty ku je konë. Edhe i morët, ka dollë në bërtemi një mundës, edhe për këqyri që shto këto, o, zëtë, qëka që më bërë? Po se, të asë i se ku mujtë me mjekë, me i posë fotografite, me i posë letrat e pa, kush, veç që shumë, apo pështujna, apo pështujna, apo strehuhëm kuna, që po bëngët. E për fatin e mirë të saj, pas disa ditë të shtakoj një ushtarë të UÇK-s, i cili e ndihmoj dhe kishte marrë në familjen e ti. Hajt, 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 edhe dy dita tri që ashtu, kur një i shtupilit të konë ushtor, edhe ko ka konor me kontrolukun për familje dve. Edhe vjen kësojde e hinën më shemu. A ju më gjëfë këmë dike se më shpiteme, ka hongër buke, ka pipe i meje, shumë. Edhe më bëjke da da vajte. Kortet, ata e ka posaj një mëtër të smutë. E puna që asaj mëtër të smutë, s'këshin pas mujtë me ikë. Me të familja tina aty. E ajta në dëpërtu që shka mujtë me orë me morë vesh për familjet vetë. Edhe u zatit me mundë. Aje ka ditë venin të ema të që u ko shtabë, edhe erdhë aty këqyrë, edhe vajde, dhe a i me kanë të, dhe në velloj vesh me zëtin, që të vetë, a dhe që aki këto, në velloj, që shtë të, shkitët, ku, dhe shkitë kam bëllë që shtë, dhe zhvala shkitë. Rëthët që to se po shkajthet po këqyri në shpitemi, në shtëpelë. Po shkajthet po këqyri që janë familja jam aty, dhe në përmallë që shumoj, dhe e vitë marë, dhe të qëjtë familja jeme.
të nona jam e të grujat. Thom ju, thom se pët mam qo, thom shirë jam, thom pët qëri shkit ka i të rrëth e rrëth, pët qyhin e pët vrojnë. Thom vëshko vete am prenujnë me orë, thom nona jute, familja jute, se luftë është, to të gjithë kosh pej tasi. Se ti u brethet, shko najthet qështë qështë të të shmet vetën, thet pe gjinohet zëtët e sa bukën e këna hangër pe durve të sojna, dëjnë funin e mrom, pe durve të soj këna hangër bukë, thet të shmet vetën, e thet në mëna vetë, nga thet qështë mojsh, në për malë, në për gardhice, në për rrisë, për që hinë shkitet vrojnë me gjitha, e bire thet këtë. Qka të nga gjonë, thët neve, edhe atë. Tham, vjen, thëm, o, e, cëheqën se për të shëhin me gjithë muhe, e drojnë, thëm, se une udhën e di, shpinta di, ka dole në këshon, vi vetë. Mu ma si më ponë, edhe pi din, thëm, nështë asë më vrosin. Thë, ta bëndhët ashtu, thëm, bëndhët, bëndhët, po e cë ti vetën e më së shëhin. O shtori vishën në orën me ndërë, thë të faliminirë, thë të bëllë mire ki. Ashtë me bëmë në po, në vrosin dytë, ashtë të jasën të në. E që jo të shkon, aje të rrëhet pake, e marën e një kryle, ka dole, u dhe së të pështë, e shkoj atë, ko shkoj, në në vetë shkon në dyrë të këqyrë. A për shkaj. Edhe jo më hinja aty, kur jo më hinja aty, aty gjithë natën gatu ishin, e marshin buk me veti e ishqym, e gjithë ditën me dollë malë. Se hinshin në për shpija, i kalshin shpijat, vrojshin, ku gjojshin burra. O, veç gjumin që jo këmë bon, si jo më hinja më ro, e kalëgjejka e nona ati djollet, në qatë krahë e kësi e ro, në qatë krahë e që. Ashtë po ku, ku më mërë të loa me ro, në menë se më kanë zërë gjumë, se 4-5 në pa fjetë, pejtute. E që shtë, edhe tana që ashtu ku më nejtë, 2 mujë, ditë të ta. Ku me 2 mujë ditë të ta, kërë vro burri, që atëheri në kotë tonë, atëheru ku në ofenzivën e dytë. Po, dhe. E pas gjithë kësoj patketësie, Vahidja tregonë se si u shpërngullën në Shqipëri, ku gjatë atyre ditëve, ajo nuk ishte asnjë informacion për djemë të soj. Në këthuj, s'kena gjithë kur gjithë. Në që nërë të në këta tjoshtit, ta kanë pru shatyrat, edhe ne i kanë ngëri shatyrat, këna nejtë një vitë, unë e vëlla kumë nejtë një vitë në shatyr, dhe i ma kanë maru një shpi. Se me njëherë që aty të na, së dëmas bile bëja grotë që i kishin burrat e vronë, të në të ishin ma shumë edhe me ju një mu. Edhe ma kanë maru shpinë, djollin e dytë ma kanë dzënë, në Qiqavicë ma kanë dzënë e ma kanë qunë Mitrovicë 5 ditë e 5 netë të e rej. Po, ymri zëherë, me vrojë se kanë vrojë, me rej, kanë rej, së diko 2 vritë këtë thujë e të thyne. Unë e për djemë, për burë edhe djolli 3, për burë e këmë një lojmen që e sigur që është i vrone. Po për djollin e 3, i shkëndolli dhe në Shqipni, nuk këna ditë kërgjë. Edhe djollin e 2, aty dhe e këna po me sy, këna menum që është i vrone. Se ato e këna po kër e kanë moshkit. E kanë moshkit, e kanë qitë në kamionë, e kanë qurë për Mitrovicë. Edhe tash, dhe e këna po me sy, s'kena besu se është i gjallë.
e morën shkite në zonën. I kom hup shpresat. I kom hup shpresat, 100% kom menu që është i vronë. Pa e më rëzit bolë. E më rëzit për burt, kanë zi dritë, e më rëzit për dy djemëte. Dhe i kom po me sy, më kanë hup shpresat, së kom besu që janë gjallë. Kur i kom po me sy, atëherë, i morën veti pak. Që është të lakon, veç këna hjek, këna hjek, bëllë. Këna hjek para luftë, këna hjek në luftë. Që tash jenë bo kushtët, jenë bo senët, djemë të lëhëm për i zëtë i pështunë. Vesh jenë, aty a më vro, a me pështu, ata s'kanë mujtë me garantu. Kur qysh? Po zëtë ja u ka dhe u imrin, a vesh jenë. Me liftue, edhe me liftue, e jo me hi me plaçkit, a me bon veç jenë hi me kontribue për qitë ven, për qitë liri ku jenë asëd. Vahidja tha se periuda e pas luftës kishte qenë mjaftë e mundemshme, pasi që për shumë kohë kishin qëndruar në tenda. Ta në masina këthinë shpe, jena orë, jena kontinet në Skënderaj një shpit. Një muja dë, të na erdhen djemë të, po erdhen me këta të hujtë, se theshin ka dole më shkoni me të shpejtë në përkatune, sidomos të ukove një shkive, më s'kan shti mina, se shumë bëla kanë vronë mina. E këta tjoshtet, me këta tjoshtet, jenë orë djemë, e kanë kësirë këtë venin, edhe në kanë pru shatyra të na. Kush se e shpi e vëgëll, ato e këshim pasërdzu e kolë e krejtë. Po sët jam pëshmon që e këna prish. Ka 2 milion që shukon edhe në gjithë të flamurin aty. Histori që shukon. Po e të modhin e këm posë të martu në para lufte, mi ka posë 2 djem të vëgëll, të në mas lufte. U mërzit shabën, vëlla, burri më vro, djemë të këgja të asë, puna jo, këgja, vëlla, u mërzit shabën. Fisha qa më bu, që ish me bu, s'ka bënë dhe tash, shpi jo. Po, hajt, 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 në herë në prunën në shatyrat, në vetë këmë nëjtë në shatyrë, me 5 djemë, në shatyrë këmë nëjtë. Dhe na u duke me jetë me ngohën e begës i kishën burat e vronë, edhe u duke me jetë për litra, me nëjtë litra për shpi, e i kumë nëjtë në litrat për shpi, e e në orë në më kanë maru shpinë, shpi, bëllë që ajo, veç më strehu. Edhe e këna posë atje nalë të shpinë, të na unë desha këtu nga tu dhe edhe një bunore këna posë që të, thesha nga tu ujtë. Një vetë këmë nëjtë në shatërë, dhe i ma kanë maru shpinë, të na u strehuva në qatë shpinë, e martuva edhe djollin e dytë, e martuva edhe djollin e tretë, e mas lumë të që të minë herë pa të punë bëllë,